Mbi 1800 të vdekur, mijëra të plagosur dhe lagje të tëra të rafshuara është bilanci ende fillestarit dy tërmeteve të fuqishme që u regjistruan këtë të hënë në Turqi. Pran kufirit me sirin, ekipet e shpëtimit janë në gar me kohën për të nxjerrë personat e bllokuar në rrënoja, ndërsa ekspertët parashikojnë se viktimat në Turqi e Siri mund të shkojnë deri në 10.000. Pamjet apokaliptike zgjuan botën këtë të hënë kur lëkundje të dhunshme të tokës tronditën Turqinë dhe Sirinë teksa banorët ishin në gjumë. Një tërmet me magnitud 7.8 u regjistrua në 4:17 në jug të Turqisë jo shumë larg kufirit me Sirinë me epiqendër në Gaziantep. Imazhe shokuese tregojnë godina e lagje të rrafshuara, rrugë të shkatruara dhe male me rrënoja. Mes godinave të shkatruara është edhe kështjella e Gaziantep Castle, një monument historik që ka rezistuar për më shumë se 2000 vjet. Ndërsa në Siri dëmet dhe viktimat janë shënuar në Aleppo, Hama dhe Laodicea. Turqia gjendet në një prej zonave me aktivitetin më të lartë sismik në botë. Në 1999, mbi 17.000 vet u vran pasi një tërmeti fuqishëm shkundi zonën veri perëndimore të vendit.